Një 25 vjeçare ka ndërruar jetë një orë pasi solli në jetë fëmijën në saj të parë në spitalin e Elbasanit. E reja Regina Debrova nga fshati Bradashesh, pasi ka lindur fëmijën me operacion ka patur përkeqësim të gjendjes shëndetësore dhe dyshohet se ka pësuar arrest kardiak. Mjeku ginekolog ka kërkuar ndihmë nga kolegët e kardiologjisë, sepse ka konstatuar probleme me zemrën të cilat rezultuan fatale për të rinë. Familjarët e 25 vjeçares të pranishëm në maternitetin e Elbasanit, pas marrjes së lajmit, kanë ngritur akuza ndaj mjekëve për neglizhencë. Si mund ta fusin sallë tapërimi pa doktorin e zemrës? Vi doktori i zemrës pas 4 orëve. Doktori ka qenë gjeni të tjerë. I pat vizitat rregullisht, sot vajt me kënde veta atje, neglizhenca e doktorëve të korruptuar. Doktori i zemrës është vënë 4 orë. Kjo punë do shkoj deri në fund. Nga ana tjetër, ka reaguar zyrtarisht qendra spitalore e Elbasanit, e cila sqaron se reja pësoi komplikacion dhe mjekët dhanë shërbimin maksimal. Pacientja Regina Debrova u paraqit me urgjencë në spital në orën 10:25 me bartë të vonuar 42 javshe. Është futur në sallë dhe mjekët asistuan lindjen e fëmijës, i cili erdhi në jetë në orën 11:50. Foshnja u reanimua dhe gëzon shëndet të mirë. Stafi mjekësor ka dhënë trajtimin e duhur, por nëna e re dyshohet se pësoi komplikacion postoperator, tromboemboli pulmonare e papajtueshme me jetën. Priten rezultatet e ekspertizës mjekoligjore për shkakun e vdekjes së nënës. Për ngjarjen, policia ka vënë në pranë nga mjekun kardiolog Mehmet Ibaj dhe reanimatorin Nikolaj Thano.